Ministri Brëndshëm Sander Dheshaj ka hedhur poshtë akuzat se qeveria po shvendos votuesit të opozitës nga qendra votimit pa dijenin e tyre, pak përpara zgjedhjeve të 25 prillit 2021. Në një dalje për mediat, ai tha se një gjë e tillë është jo e vërtetë, por mbi të gjitha edhe e pamundur që të bëhet. Dheshaj shtoi se lista e zgjedhësve do të publikohet në 5 tetor, që do të faktojë se akuzat e tilla janë të pabaza, teksa vuri theksin se qytetarët do të vijojnë të votojnë në qendrat përkatëse ku kanë votuar herën e fundit. Është gënjeshtër e plotë lajmi se janë ndërruar arbitrarisht qendrat e votimit qytetarëve. Për këtë arsye bëhet logjikisht i pa mundur komenti mbi pretendimin se kjo gjë u ndodh vetëm votuesve të djathtë. Nuk ka asnjë lloj ndryshimi të qendrave të votimit për qytetarët. Asnjë. Dhe nuk do të ketë asnjë ndryshim arbitrar të qendrave të votimit. Në bazë të detyrimeve të kodit zgjedhor, ekstrakti i parë i listës së zgjedhësve do të publikohet pas disa ditësh, saktësisht me datën 5 tetor 2020. Ndër të tjera, Dheshaj bëri me dije se po përgatitet një paketë religjore që do të kushtëzojë të gjitha shërbimet publike me pajisje në një adresë të saktë. Objektivi është që një kohë të shkurtër të përfundojë përditësimi dhe saktësimi i adresave të gjithë qytetarëve vendit. Duhet thënë se në të njëjtën kohë po merren masa për diskutimin e një pakete të re ligjore që do të konsolidojë përfundimisht sistemin e adresave dhe do të pamundësojë lëvizjen kaotike të qytetarëve. Elementi kyç i këtyre ndryshimeve është kushtëzimi i të gjitha shërbimeve publike dhe jo publike me pasjen e një adrese të saktë për çdo qytetar. Por tek kësaj çështje, ministri nuk ju shpëtoi pyetjeve mbi të ardhmen e tij në drejtimin e Ministrisë së Brendshme, për të cilat tha se ka mohuar lajmet se i ka paraqitur kryeministrit Edi Rama dorëheqjen. Siç e shihni, unë jam detyrë dhe vazhdoj ta kryej atë me përkushtimin maksimal. Nuk ka asgjë të vërtetë, as nuk ka pasur asgjë të vërtetë, as afër të vërtetës në gjithë historinë, e cila thjesht sa provon, vetëm sa provon se sa rënd e kemi gjendjen e informimit apo dezinformimit publik në Shqipëri.